Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, zonja Bylykbashi. Faleminderit për ftesën. Cilat janë disa nga projektet në proces të bashkisë Elbasan? Bashkia Elbasan ka filluar këtë vit pas një periude të gjatë të shkaktuar nga pandemia, me një ritëm të rikthyer dhe me shumë investime në proces. Kemi filluar kryesisht me investime në sheshe dhe në rehabilitimet e shesheve në lagje të ndryshme të bashkisë Elbasan. Kështu kemi një investim që sapo fillon, që shtrihet në një përmirësim të infrastrukturës rrugore, të gjelbrimit dhe të kanalizimeve në një zonë informale të lagjës 5 maji, si rruga Grigor Nosi dhe Xhafer Tuançiu. Gjithashtu, jemi duke punuar për një proces shumë të rëndësishëm dhe për krijimin e sistemit inteligjent të menaxhimit të parkimeve. Një nga projektet shumë të mëdhaja të cilën e kemi startuar në një bashkëpunim me qeverinë qendrore dhe me drejtorinë e përgjithshme të transportit rrugor, është edhe automotoparku dhe gjithë infrastruktura ndërlidhëse për zhvillimin e kësaj zone, e cila do të jetë një nga zonat me zhvillim në turizëm, që do të japë një impuls të shtuar dhe një zhvillim ekonomik qytetit. A e përmirësojnë këto projekte, zonja Bylykbashi, jetën, cilësinë e jetës së qytetarëve të Elbasanit? Pa dyshim, këto projekte sjellin një vlerë të shtuar të banesave në zonat në cilët po investohet, gjithashtu sjellin një përmirësim të infrastrukturës duke lehtësuar në këtë lloj forme zhvillimin e biznesit në zonat përkatëse, sjellin një përmirësim të jetesës një target grupi që është më rëndësishmi mes nesh besoj të fëmijëve, të cilët do të kenë parqet në zonat e tyre të banimit dhe këndet lojrave për të kaluar një kohë të rëndësishme. Pra ju po thoni që do të ketë parqe të gjelbruara dhe më tepër hapësirë të gjelbra për fëmijët dhe të moshuar. Dhe këndet lojrash, patjetër. Do ketë zonat janë konceptuar, investimet janë konceptuar të vinë jo vetëm në një përmirësim të infrastrukturës thjesht, por në një shtim të ndriçimit, në një shtim të gjelbrimit që përmirësojnë cilësinë e ajrit dhe të jetesës, dhe gjithashtu në shtimin e ambienteve dhe këndeve të lojrave për fëmijët. Cilat janë disa nga sfidat dhe problematikat që ju hasni në realizimin e detyrave tuaja funksionale? Administrata është një parakusht për të pasur një zhvillim dhe një përmirësim të shërbimit ndaj qytetarëve. Kështu që një administrat eficiente, një administrat e cila zbaton ligjin, një administrat e cila është konsekuente dhe pranishme në shërbimet e ofruara ndaj qytetarëve, është një kusht shumë i rëndësishëm. Ne punojmë çdo ditë për të arritur këto rezultate. Sigurisht që dy vjeçari fundit ka sjell, le të themi, një vështirësi sepse shkëputja nga institucioni, puna me oraret kufizuara dhe nga shtëpia solli një vështirësi të shtuar, por fatmirësisht këtë gjë e kemi superuar sot dhe jemi në kushtet e një pune krejt normale ku administrata është tërsisht në shërbim të qytetarëve. Kemi kaluar në fakt 2 vjet të vështira si rezultati fillimisht i tërmetit, pastaj pandemisë, ja dhe tani kemi një luftë në Europë, e cila nuk nga ka prekur ne drejt për si drejti, por në mënyrë indirekte, po ndjejmë pasojat e saj çdo ditë. Sa të matshme, sa të arritshme dhe konkrete janë rezultatet e punës suaj të stafit të bashkisë Elbasan dhe sa të arritshme janë tek qytetarët e Elbasanit? Besoj që rezultatet janë të matshme nëpërmjet shërbimeve që shkojnë drejt qytetarëve, duke qenë se ne punojmë çdo ditë duke ofruar investime të reja, të cilat përmirësojnë jetesën e tyre, duke shtuar shërbimet për target grupet e njerëzve në nevojë, duke shtuar shërbimet në zonat më periferike të bashkisë. Ne dimë që pas reformës territoriale bashkia Elbasanit, sekundër dhe bashkitë e tjera nuk përqendrohen më vetëm në qendrën e qytetit, por janë të shtrirë deri në periferitë e njësive administrative. Kështu që duke punuar nëpërmjet delegimit të funksioneve dhe kompetencave edhe në stafet e bashkisë, të cilat shkojnë deri në njësitë periferike, jemi munduar që t'i ofrojmë qytetarëve një cilësi shërbimi të shtuar dhe të përmirësuar dhe më të shpejtë në kohë.
Ju si staf i bashkisë Elbasan keni ndërmarrë një nismë për Elbasanin e pastër, ku jeni angazhuar për të pastruar. Ku konsiston kjo nismë dhe sa do të zgjasë? Kjo nismë ka derivuar si rjedhoje reformës ose le të themi e nismës së qeverisë shqiptare dhe për një Shqipëri më të pastër. Është një nismë që ne po e zbatojmë prej gati 2 muajsh dhe kemi bërë tashmë një traditë në të cilën çdo e premte pas orarit zyrtar të punës, administrata i bashkohet qytetarëve në zona të ndryshme për pastrim të zonave të saktuara. Sigurisht që kjo nuk ka të bëjë me thelbin e shërbimit pastrimit, cilën bashkia Elbasan e ofron si detyrë funksionale të saj, por ka dhënë rezultate vërtet të kënaqshme, duke qënë se jemi këthyër në një bashkëveprim me qytetarët, duke dhënë shëmbullin tonë për një qytet më të pastër dhe më të mirë. A ju janë bashkuar dhe qytetarë kësaj nisme? Po, janë bashkuar edhe qytetarët. Mënyra organizimit ka konsistuar në shpërndarjen dhe në njoftime të më parëshme dhe në zonat ku ne përcaktojmë që do tjetë pastrimi bullnetarit që do të premte, bëjmë edhe lajmërimet për kase dhe qytetarët në bashkohen fatmirësisht dhe kjo është një arritje shumë e mirë. Zonja Bylykbashi, sa e regulon kjo problemin e mbetjeve? Është folur shumë për ndotje në ambientit si në Tiranë, Elbasan ose dhe në qytetet tjera. A e regulon kjo nismë që ju keni ndërmarë do pak problemin me mbetjet urbane që janë atje? Problemi me mbetjet urbane nuk besoj se konsiston, regulimi i këtij problemi nuk besoj se konsiston në një nismë vullnetare, por fatmirësisht në bashkinë Elbasan ka kohë që problemi mbetjeve është i rregulluar tashmë. Ne ofrojmë këtë shërbim nëpërmjet dy opsioneve, në zonat rurale dhe njësitë administrative e ofrojmë nëpërmjet agjencisë së shërbimeve publike, e cila është një nga shtyllat kryesore të shërbimeve që shkojnë qytetarë, dhe në qytet nëpërmjet një kontrate sipërmarrje. Prej kohësh ky shërbim, po, prej kohësh ky shërbim është në nivele shumë të kënaqshme, sigurisht që ka vend për përmirësim gjithmonë, por Elbasani sot që flasim është një qytet i pastër. Pra nuk është më në ato nivele që ka qenë më përpara në ndotje, thoni ju. Po nisma e djela pa makina, ne kemi Tiranën pa makina, tashmë edhe Elbasani pa makina, ku konsiston, qëfar ndodhë atje? Tashmë edhe Elbasani është bashkuar nismë se djela pa makina, e djela e pare që të muaj, ashtu si është përcaktuar në rang kombëtar, do tjetë një qytet pa makina. Ne kemi filluar aplikimin që në të djelën e shkuar dhe ishte një rezultat shumë i këndshëm në fakt, sepse qyteti ishte i qetë, ishte një qytet i cili kishte një frymarrje të shtuar, një qytet në të cilën në të gjithë rrugët e bllokuara nga në të cilat makinat ishin bllokuar, kishte fëmijë, kishte të moshuar që ecnin lirshëm, kishte aktivitete të ndryshme me biçikleta e kështu me radhë. Pra ju bëni thirrje vullnetare me qëllim që makinat të mos përdoren atë ditë apo është diçka e detyrueshme? Si bëhet kjo konkretisht? Është një bashkëveprim i të dyjave. Përcaktojmë zonat në të cilën nuk do të ketë qarkullim, që janë kryesisht zona kryesore të qendrës, disa akse, duke rregulluar dhe duke marrë masa që të mos pengohet ushtrimi funksional i mbarvajtjes qoftë për bizneset dhe qoftë për rastet e emergjencave dhe duke krijuar akse të tjera në të cilat mund të lëvizet për këtë arsye, ndërkohë që e gjithë qendra e qytetit i rikthehet qytetarëve për ofrimin e aktiviteteve nga më të ndryshme. E qartë. Në nisjet të sezonit turistik, të nisjet të sezonit të ri turistik, Elbasani vërtet nuk ka detë, por ka liçene shumë gjyrshe, ka funarin si destinacion turistik, male. A është gati Elbasani për të mirë pritur turistët? Elbasani është një qytet ku turizmi mund zhvillohet shumë mirë. Vitet e fundit ne kemi parë që turizmi është një nga sektorët më të rëndësishëm i cili po jep një impuls të ekonomisë së vendit. Kështu po ndodhet edhe në Elbasan. Elbasani ka disa lloje turizmi,
cilat mund të zhvillohen. E para ka turizmin kurativ të zonës Lixhave, i cili është një nga zonat me ujëra termale më të mira dhe që frekuentohet nga gama më e madhe e turistëve. Ne kemi përafërsisht 8.000-9.000 turistë që frekuentojnë Lixhat e Elbasanit vetëm për turizmin kurativ, dhe jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vendet e rajonit, si Kosova, Malizi dhe Maqedonia. Ndërkohë që kemi dhe turizmin malor, i cili zhvillohet në Gjinar edhe në Funar, vende shumë të bukura turistike, në të cilat mund të gjesh bashk liçene, mal, gjelprim, vende të përshtatshme për të zhvilluar shumë sporte si hiking, really, gjithashtu është shumë e rëndësishme të themi që Elbasani ka vlera dhe tradita kulturore për të zhvilluar një turizëm tematik. Kështu që çdo ditë më shumë turistët i bashkohen Elbasanit dhe ne jemi gati për t'i pritur edhe në këtë sezon turistik. O, Lixhat e Elbasanit kanë veti kuruese, shëruese dhe mjaft për qytetarëve, shkojnë t'i vizitojnë ato çdo vit. Sa është numri turistëve që ju prisni si vjet të vizitojnë Elbasanin dhe gjithë qarkun, gjithë zonën? Elbasani është epicendra e qarkut të Elbasanit, që në fakt përbën turizëm jo vetëm për Elbasanin, por edhe për edhe bashkitë tjera ofrojnë turizëm shumë të mirë. Jemi gati dhe mendojmë që do ketë një turizëm të shtuar këtë vit, duke qënë se kemi një shtim të strukturave akomoduse. Është shumë e rëndësishme të themi që strukturat akomoduse janë një nga problemet të cilat e vështirësojnë pak turizmin, por që për fatin tonë të mirë janë duke u përmirësuar vit pas viti. Niveli i strukturave akomoduse që ne flasim sot shkon në hoteleri të vogla ose dhe në struktura akomoduse private, shtëpi të kthyera në bujtina apo në mikpritje për turistët. Është shumë e rëndësishme që dy nga elementet kryesorë të turizmit, siç është akomodimi dhe parafrimi i hotelerive të mëdha, qoftë edhe markave të hotelerisë, do të përbënte një parakusht për zhvillimin e një turizmi akoma më të mirë. Dhe njëkohësisht rritja e nivelit të shërbimit do të ishte një element i cili do të sillte një vlerë të shtuar në turizëm. Përmirësimi i infrastrukturës së turizmit, po përmendni. Po. Çfarë mund të bëjë bashkia Elbasan në lidhje me këtë, me përmirësimin më tej të infrastrukturës hotelerive për shembull ose qoftë edhe operatorët? Ne jemi duke marrë masa të rëndësishme, le të themi që problemet me pronësinë në fakt kanë qenë një nga pengesat kryesore për zhvillimet në ndërtim në aspektin e strukturave akomoduese. Duke qenë se janë bërë hapa galopant në rregullimin e marrëdhënieve të pronësisë, në regjistrimin e pronave, kjo për shkak të nismave të ndërmarra nga qeveria qendrore në bashkëpunim me pushtetin vendor, sot jemi në kushte për të zhvilluar dhe për t'i dhënë hapësirë zhvillimit në ndërtim të strukturave akomoduese. Dhe jo vetëm kaq, por fatmirësisht në Elbasan është qendra e formimit profesional, në të cilën zhvillohen kurse të profileve të ndryshme dhe Bashkia Elbasan është në një ndërveprim për rritjen e burimeve njerëzore që do të sjellin një shërbim të përmirësuar në kuadër të turizmit. Sa ka ndikuar pandemia tek turizmi në Elbasan? A pritet një vit më i qetë se dy vitet e para? Presim të jetë një vit më i qetë, padyshim. Por për fatin tonë të keq, zhvillimet e fundit ndërkombëtare po na tregojnë se lufta në Ukrainë ka pasjellë një, është reflektuar në një krizë të caktuar në ekonomi, në disa fusha. Ne shpresojmë që shumë shpejt të kemi një stabilitet në ekonomik dhe një përmirësim të këtyre elementëve në mënyrë që të japim dorë zhvillimit të turizmit në vend. Shpresojmë që kjo do të kalojë shumë shpejt në mënyrë që të kemi një zhvillim të turizmit sa më të mirë. Ndërkohë,
cilat janë disa nga problematikat që hasi ju that që është çështja e pronësisë në lidhje me ndonjë problematik tjetër që keni dëshirë ta theksoni lidhje me turizmin? Çështja e burimeve njerëzore në shërbime. Jemi të gjithë koshient që burimet njerëzore në shërbime për të dhënë një shërbim sa më cilësor në pjesën e turizmit, sot lë ka vend akoma për përmirësim, edhe pse e shikojmë të përmirësuar, do të ishte shumë e vend që të kishte le të themi burime të shtuara në ofrimin e shërbimeve, qoftë në hoteleri, qoftë në shërbimet e kulinarisë e kështu me radhë. Por dhe në këtë prizëm, ashtu si që përmënda edhe pak më parë, një bashkëpunim me qëndrën e formimi profesional e cila nxjerr le të themi burime njerëzore shumë të mira, qoftë në shërbimin e hotelerisë, qoftë në Ciceronë, qoftë në shërbimin e restoranteve dhe barave, besoj që ky është një parakusht për zhvillimin e shërbimit dhe turizmit. Pra, ju po sugjeroni dhe po thoni që ka përmirësim. Ka përmirësim. Atëherë, çfarë do të sugjeroni që të kemi një turizëm të krahasueshëm me vendet e tjera të rajonit? A është e mundur për vendin tonë, për Elbasanin konkretisht? Elbasani në tipare deri sot që flasim përgjithsisht ka një turizëm ditor. Turistët që vinë bëjnë një vizitë ditore, ajo që ne po synojmë me politikat tona është të bëjmë turistët të qëndrojnë në Elbasan, qoftë minimalisht për një fundjavë, sepse Elbasani ka shumë vende për të vizituar dhe jo vetëm brenda konturave të qytetit, po ashtu siç tham, ka zonat malore që janë shumë të bukura dhe shumë atraktive për të kaluar minimalisht një fundjavë. Kërkon një përmirësim të infrastrukturës, qoftë edhe asaj rrugore, por që është bërë një punë e mirë për përmirësimin e infrastrukturës në disa zona të rëndësishme. Aktualisht ne jemi në proces për hartimin e projektit të zhvillimit të gjithë qendrës së Gjinarit, që është një nga pikat turistike më të rëndësishme të Elbasanit. Çfarë do të sugjeroni në këtë pikë për operatorët turistik, për qeverinë? Operatorët turistik, tani ju jeni pjesë, por operatorët turistik duhet ta fusin në guidat e tyre Elbasanit. Në fakt le të themi që akoma Elbasani nuk hyn në guidat turistike të gjitha operatorëve turistik. Është shumë e rëndësishme që të futet në guidat turistike, qoftë edhe për vizita ditore dhe më pas të për një fundjavë dhe për një qëndrim të mëtejshëm, sepse Elbasani ka vende shumë të bukura për të vizituar. Le të përmendim që ka një nga kalat fushore më të bukura në Ballkan, ka një muze etnografik me shumë vlera për të vizituar dhe shumë e shumë vende tjera që të duaj ka përmend. Së fundi, ju i keni dedikuar një pjesë të madhe karrierës suaj, por njëkohësisht jeni dhe nënë e dy fëmijëve, së bashku me bashkëshortin tuaj, i cili po ashtu dhe ai ka dedikuar një periudhë të jetës së tij futbollit, është një prej futbollistëve të njohur, Dorian Bylykbashi, dhe sa e vështirë ka qenë për ju të dy si prindër të rrisni fëmijët dhe ndërkohë të balanconi karrierën, punën. Ju jeni dhe juriste shumë e mirë, por njëkohësisht aktualisht mbani pozicionin e zëvendës kryetarës së bashkisë Elbasan. Çfarë mund nga thoni, çfarë keni bërë në lidhje me këtë aspekt? Nëse ka dëshirë të mirë dhe vullnet, arrin të balancosh të gjitha aspektet e jetës. Unë jam nën e dy fëmijëve, por kjo nuk më ka penguar asë për zhvillimin e karrierës dhe dhënjën e kontributit tim në ushtrimin e funksioneve të përditshme për qytetin, por njëkohësisht nuk më ka penguar asë për rritjen e fëmijëve dhe për të mos humbur asë një qas nga jeta e tyre. Sigurisht si gjithmonë familjet shqiptare kemi pasur ndihmën e gjyshërve në këtë prizëm, por koha e kaluar me fëmijët është një kohë tërësisht eficiente, kështu që asgjë për të mbetur pishmang këtë pikë. E çfarë më tepër se familja dhe fëmijët do të mund t'ia vlenin në raport me karrierën, me punën? Kuptohet që edhe puna ka vendin e vet, por familja domosdoshmërisht është primare. Është shumë e rëndësishme dhe mos harojmë që të gjithë ne me kontributin tonë në fushat respektive luajmë një rol shumë të rëndësishëm që fëmijët tanë të rriten në kushte më të mira jetese, që fëmijët tanë të kenë të ardhmë më të mirë. Patjetër, kjo është vërtet pozitive, sepse ta mendosh që të gjitha punët, profesionet janë kalimtare, kurse mirëritja e fëmijëve është një kontribut që vlen për të ardhmen dhe për lumturinë tonë si individ.
Zonja Bylykbashi, ishte shumë kënaqësi që ju kishim sot në studio. Ju urojmë suksese në punën tuaj. Faleminderit për të gjithë informacionin që ju përcollët në studio sa i përket punëve, detyrave funksionale të bashkisë Elbasan, turizmit dhe jo vetëm. Faleminderit shumë.